Leandro, Leandro! Yavdi! Sa djena më lidhë këtu në 25 vjetore, dhe më dhonë në qerek shekullit, një kujtim dhe ndërim të trenve të fshatit Pemisht. Fshatit Pemisht para 25 viteve ka qenë një të mërë vërtet. Qysh në orët e hershme ka fillu ofensivat nga forcat serbe ku kanë masakruar 19 të familjes i Meraj. Po të njëjtin dit kanë ekzekutu dhe masakruar edhe nenën Zelfie Fetohaj po këtu në Pemisht, po të njëjtën ditë forcat tona të ushtrisë lehtëtare në krye me Bobën Qirçe si komandant Tugu rezistuan dhe e zbrapsën forcat serbe dhe nuk e lejuan që të përtuan në fshatin në lagjen Beqia dhe Quraj, ku shpëtuan përmbajtës 500 civil që ishin të struhuar. Pra aja ditë filloi me një vermuna me thamë me një masakër që ndodhi në lagjin i Meraj. Po të vazhdoj nga ashtu besoj kishme qenë një ndër masakën dështë në batë mojët në Kosovë. Mi po falë rezistencës e ushtrisë të imtohet Kosovës, atë ditë i zbrapsin forcat serbe dhe shpëtuan bëj 500 civil, ku po ashtu të njëtën ditë radësh more dhe babi im Mustaf Quraj, i cili ndrajit në orët e vëndshme të ditës nga një prej dhe minahelësit që goditi në Gjaksë. Këtu në fshatin tonë kemi dëshmore edhe komandant, i cili ka qenë komandant për moral, profesora Ed Beqiri, i cili u ra dëshmore dy ditë në vonë, ku ka ndonë masakra e Zbicës, po ashtu kemi dëshmore edhe Shukri Qurin, i cili u ra dëshmore në Koshare një muaj me vënë në Senegabaj. Pra, Pemishta ka që akujtën, ka shumë dëshmore, ka shumë martirë që u flijuan për këtë vend që nesër të gjëmë lirin dhe jemi shumë krenarë. Një të në ku, normal që është dhimje, jemi dhe indje për ata që na mungujnë, po jemi shumë krenarë për gjithat atrima që i kemi pasë dhe që rezistuan në forca serbe edhe që na sëllën e velirin sëtë. Unë ndihem kysh në ratë që kesë me 8 mars, në ratë të 8-ës, unë
a jeti Mustafa, edhe kemi vazhduar aktivitetin ushtarak. Me 26-n, po flasim konkretisht për ditën e sotit, me mëngjes na kanë rrethuar diku në ora 5. Na kanë rrethuar këtë pjesën këtu, këtë pjesën këne, edhe ne kena nëzonë prita njërë, ka tonë atë i këna posë, dikëmë familjen e 500 familjarë i këna posë, në mbrojtje. I këna të rejë familje të këna shumë një fshatë për një një tjera dhe të. Edhe ja këna njësë, ja këna njësë liftinë, në më honë. Edhe këna liftu të në ditën e gonë. Ndikëmë dhe në ora 4 mazitja. Edhe në 4 mazitja, Mustafa vro, dhe më thonë në atë pjesën e natët, ja kënë Mustafa, i në kënë dy grupe, i në kënë dikun rrëth 27-28. Edhe, dhe më thonë në po luftë shumë e oshpë. Edhe në ora 4 Mustafa, dikun mas ditje, e ka kopë një copë e Mina Jesit, e ka kopë këtë pjesën në tipu, edhe i në mënu me jabë dimin në por, po kënë e pa mënshme, edhe ka pëdejë. Edhe tani, ne e këna të regë trupin e tina, e këna qënë një pjesë të molit e këna të dhe në kanë shtinë dhe tani, në kanë rëthu policia, ushtria, e sërbisë, qëtnikë, këto. Edhe, dhe më thonë familjarët i këna pështu, të i merej të në mërojt dikun 14 antarët familjes, të i merej. Edhe, unë shumë luftë, shumë e ashë për akonë. Edhe, të këtëna në dikëvu në ura në tëjtë në promje, mas tëjtëve e këna murë Mustafën, e këna vërrojë sëtë nukë, në ndërime të aman që rëpunë, edhe unë më kënë i plagun, shumë i më kënë rëndje më kënë i plagun, unë më plagun dikëvu me 14 mars, dhe më dhonë i bingë, dikëvu rrët dy jove më kënë i plagun, shumë rëndje më kënë i plagun, që ashtë i plagun gjëtë ditën në këna majtë frontin, Mustafa kënë një moshë shumë i zëti. Po, lufta që me bëjë. Me të 26 në që jemi kone bashkë luftarë të Mustafës, në ka lajmëru Ruja, që i kam po në pozicione policinë dhe ushtrinë të pozbluku atje në kodrë të Rakushit, edhe jemi dollë në pozicione tuna. Po, në të ku, do më thonë, në kanë dhonë urdhën Mustafa, konë Arifi, gjdo shtarë që është në përpika, dhe më thonë njërë të organizune me të rjekë familjet, se në logjën beqiraj atje pushtë, në konë prafërsisht për 1500 antarë të familjeve të ndryshme, që ka posë lushaj, këti rejthi, edhe familje të në konë aty. I kemi të rjekë, i kemi qute në Kernin është anë, së mbi jamën së mund kujtu e në qëshim, edhe jemi këthy prapë në pozicioni ku jemi konë, edhe kemi prit, dhe me thonë, të i këshyrë levizjet e policisë të orë në këtonë, edhe kemi prit dhe në momentin kur jë në afru, prafërsisht në ashti 100 metra jemi konë me ushtarë të në që jemi konë, që jemi konë në ndonë në dy skodra në të ku. Edhe kemë fillu luftimet atë ditë. Kemë fillu luftimet, dikun ka qënë ura në ashti paratetve më nxes, edhe ka pos luftimet të në ditën me ta. Kanë tentu me hi, të në ditën nuk kanë mujtë me hi aty. Deri në momentin sa kënë ura, dikun parafërshësisht në ashti 4 mbromja, se mas 4, kur dhe më thonë është vëra Mustafa. Në ditë është konë një organizimi mirë, se falë që ty në djemëve që jënë konë aty, me Mustafa në të konë në faqë që s'kemi posë viktima tjera në familje tuna dhe në familje tjera, dhe më thonë se e kemë pa mundësu hymjen e forcave serbe të na. Kështu që është ditë që na mërzitë, po është edhe ditë që kërënuë me këtë ditë që falë asaj ditë, dhe më thonë që u konë nështi edhe na që jemi një pjesë aty në djemëve, aty në njerëzve që kanë kontribu që e gëzojmë sërë një liri.
ndër... Dero! Lavdi! Mars, vitit 99, janë të vrarë dhe të masakruar 19 anëtarë të familjes Imerej. Ndërta, janë dy prindërit, Rustem Shehide dhe vllai Nezdeti dhe Sembahote Imerej. Katër anëtarë të familjes. Ndërkaq, të gjithë të tjerët pjesëtarë të familjes Imerej, më gjallarë të afërm të mi, dhe më thonë kushëri, të gjithë janë 19 anëtarë. Dhe këtu janë pa përjashtim prej moshës 2 vjeqare, që është Afrim Imerej, tiri të moshës 75 vjeqare, Mihane Imerej, dhe mana, të të dy plaka, që të të që këtu nuk kanë bo përjashtim fare, popullësi edhe moshë, asë në gjeni, në asë një formë. Ne e kujtojmë këtë ditë, si ditë më trishtushme, si ditë më të zezë, për këtë lagje, të lagje kaq të vogël, do të thotë me antar kaq të mëdhoj, nuk e di se në Kosova ka ndodhur diku tjetër. Duke u falendëruar jetës, vepre, sakrificës e profesorit Ajet Besiri, emrin të cilin e mbanë dhe aktiviteti i sotëm, një profesor larg pamës, e guximtar i cili duke ditur rëndësinë e lirisë si njëri ndër aktivistët dhe intelektualet e kohës, pendes e dijes, e dinte po ashtu mirë që vetëm vetmohimi, lufta për liri dhe flijimi për atë vetë do të sjellte një të ardhme të ndritshme për brezat e ri. Duke hapur këtë aktivitet i cili është tashmë tradicional, ju dëshirojmë se ardhë edhe një herë gjithë që jeni prezent. Ne si drejtori po mundohemi që sa do pak përmes këtyre aktiviteteve dhe aktiviteteve të tilla të tjera të sjellim një motivim shtesë për gjeneratat e reja dhe për nxënësit e ri. Sot mblidhemi për të nderuar një njeri që shërbejo jo vetëm si fener dije dhe frymëzimi si mesimdhënës, por edhe si luftëtar i patrembur për liri. Në mes të trazirave të konfliktit, ai me vetë mohim u përpoq të edukon të nxënësit e ti, duke mishëruar qëndrueshmërinë dhe përkushtimin e palekundër ndaj arsimit që përkushtoi, që përcaktoi dhe karakterin e tij. Jam thellësisht i lumtur kur ju shoh këtu, të mbledhur së bashku për të nderuar kujtimin e babait tim. Prania juaj sot këtu është një dëshmi e dikimit të madh që ai pati në jetën dhe trashëgiminë e veprimtarisë të qëndrueshme, të cilën e la pas. Për konkurrentët e ri që marrin pjesë në aktivitetin Avancimet Kulturore Prof. Ajet Beshiri, e organizuar nga Komuna Skënderaj,
ju përgëzoj për kushtimin tuaj ndaj dijes dhe qëndrimin tuaj ndaj përsosmërisë. Entuziazmi dhe vendosmëria juaj na frymëzojnë të gjithëve dhe shërben si një kujtesë për rëndësinë e edukimit, formësimin e një të ardhme më të mirë. Sahare që mbledhemi në përvjetore, festojnë fitore. Jemi mbledhur sot në 25 vjetorin e rënjës heroike të dëshmorit, komandant Mustaf Çorraj, që mbi gjakun dhe trupin e ti, sot po shëndrit liria. Fjalët më të shpeshta të komandant Mustafës ishte, vëllazër, të luftoj, liria është afër. Vërtet këto fjalë u bën realitet, sepse sot po shëndrit liria e shumë pritur. Milionet që sot jam të komunës së Skënderajt të shfaq respektin tim që sot jemi bashk në vigjilje të përvetuarit të 25 të rani së dëshmorit të kombit Mustaf Çorraj. Në kujtimin e ditës së sotme, do të jemi bashkarisht të shohim edhe dëshminë autentike rrëdhë dëshmorëve. Një dëshmi e cila në autohet për gjithë dëshmorë të rëmë. Në kohë kur qarqet të caktuara po përpiqet të zbetnojnë dhe të ullin vlerën e luftës qëllirimtare për të liri. Ne jemi para dy dite, në më thonë 24 mars, kur NATO ja filloj bombardimin bisaqet serve dhe një pjesë e mirë e luftetarve kuptun se përgjësit dhe lufta do tjetë shumë ma dinamike. Kjo i rabarë edhe Mustafës, kjo i rabarë edhe Ajekit, por kjo i rabarë edhe Krushës që sot e kujtojmë me 120 martirë. E nëse dojmë me dhonë dëshmi e me i tregu botës se me konë kemi pas punë, është mirë ata zë njëjtë me shku me e pa Krushën. Nuk po flasë vetëm se më ndrënicë, por unë besoj në luftën tonë shlirëntarë, unë besoj në pavajsin e Hashim Thaçit, Jakob Krasniqit, Recep Selimit, e shokve tjerë, Kadri Veselit, unë besojnë pavajsin edhe Calit, edhe Tujkut, dhe besoj fuqishëm se kemi pas drejt në atë luftë që e kemi bo. Unë pashtu besoj se shpejt kemi e festu bashkë me pavajsin e tyne, por në kohën e luftës 97-98, kur Drenica i bashkoj pusht me Lugagjen, ishte sinjali i fumit Jugoslavijës në Kosovë. Pusht jënë bashkë për këthimin e pavajsis edhe këthimin e dignitetit të ushtrisë lindarë të Kosovës, fitorën e rallës të asaj ushtrije duke u shkallë pa fajshën bashkëftarë ta. I përjetëshëm që kujtimi për Mustafën, për Ajedin, për gjitha da burra e gra që e dhanë jetën për lirinë në Kosovës. Ju falenderoj shumë. U kërboj men që agnimoj ju trimat luftetarë, kjo është kur gjë hiç ka bojmë në tash, se shpesh në vejsin. Shpesh në vejsin edhe në Amerika tje, që shpo më një dela po ljullë, shko po mërshme në këto aktivitete, disa nga këtorë të din, edhe për gjithë gjemë që dhe është, kjo është lukë që kemë të bona, është shumë minimali që kemë të bona, në krasin me luftetarët tonë, me dëshmorët tonë, me poblin tonë, me vujtje që i ka pasë.
Gjermani me knasi po shfrytëzon të regjimi qetniko-komunist, një prirë nga Rankovici, duke sajuar aksionin fankeq për grumbullimin e armëve. E në këtë vit, në Pemisht, po lind një djalë me emrin Mustaf Qorri, komuna e Prizrenit, i cili do jetë shembull për mirësjelljen me qytetarë dhe korrektësi në punë. Qashtu u përmallova për to, janë isha edhe në pokoj, a ja? Ti veshim uniformat dhe ushtrisë tonë. Tashani për haj, isho bak i fat, isho bak i fat tonë, tash e të lirot Kosovërë.